për të cilën shpesh herë bëhet problem, ku ashtë? Ashtë të koha e sabahit. Për shka të koha e sabahit? Se jashtë a Ramazanit, gjithmonë sabahin e falmi, pak para se me le dili, ose e falmi masit le dili kur qëmi për gjumë. A që shta jo? Dhe thot, ja e falmi pak para se me le dili, ose e falmi kur? E falmi masit në del gjumë. Isha Allah Allah i marun. E këto a një problem, problemi ku ashtë, kur fillon sabahi i parë? A fillon me imsak, që ashtë të qysha është i registrum nga për imsakije, apo kemi drejt me shtyje dhe pak ma shumë? Ha? Qëto ashtë një problem. Pa mujnë edhe këto do thot me gjithë një gjutë për bashkët? Mujna me gjithë një gjuhë përbashkët. Qëna është gjuhë e përbashkët? Gjuhë e përbashkët është koha me të cilën dhe thotë këtë jemi unanim. Dhe thotë, koha e përbashkët është që ajo me të cilën dhe thotë këtë na jemi unanim. Për me kuptu këtë meselje pak ma mirë, dhe të bida një shenë. Si djetë, si fyri, bitisën sa saltit, ku shendi për afërësisht? Ha? 2.14. A që shto? Apo shifë që kjo? 2.14, ndështë në spedia për shërnjaja. Ha? Mirë. Disa ofi bazdive, shka thërin, jam e 2.14 a shumë herët. Ki drejt me hongër, edhe kur bon sa atin 2.15. Edhe kur bon sa atin 3. A që shtëmë? Mirë. Po me konë si anis ti me agjinu pisa atin 2.14. A prishit Ramazan jëtë? A e keni qarë qëtë punë? Dhe thotë ti, janisi me agjinu pinë 2.14. Ramazanin e kita man, apo se kita man? Ha, hëndezër. Nëse janisi me agjinu, dhe thotë pinë 2.14. Ramazanin e kita man. Pse se bindja jote ashtë, se ki vakë halon me hongë. Ama nëse e lenë ushimit bakë me herët, s'prish pun kur gjonë. Po pse na kina qefë me hongër, halon pak ma shumë, me praktiku një sunet për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Cili është ai sunet? Ajilu bil fitr wa akhiru bis suhur. Do thotë kjo sunet është apo tan. Me shpejtue çka iftarin edhe me vonue ka syfyri. Po nëse thojna për shembull se iftari është saatin 8:15. Ha? 8:15. Ama ti në 8:15 nuk bujt e me bojë iftarë. E ban iftarën sa atin 9. A e ki Ramazanin taman? A vëzër? Taman e ki. Qka dhe të kemi mujt me hongër 8:15, ama evolove. Evolove dhe pak Ramazanin e ki taman. Ama qka nuk ka taman? Qta qëto nga dhërë më këri. Që kjo kohë hapi sa atin 2:14. Terin 30, ha? Janë pytje dhe të 10 minuta, ose janë pytje 20 minuta, ose që e tojna që janë 30 minuta, edhe pse te krej dhe të nuk janë pytje 30 minuta, dhe të janë pytje që atë i pari 15 minuta apo 20 minuta. Që të 15 minuta apo 20 minuta, shka janë? Ashtë kohë e shekët, apo kohë e dyshimi. A kemi qarë, dhe të ashtë e dyshimi. Qëta e kipë thotë dushë punarë 2.14, ti thunë jo 2.45, a i qëtër jo 2.15, ki qëtër jo 2.55, ki qëtër jo 3. Edhe mo, qëtu dhe thotë e kemi në atë dyshimin me zveti. A këtë qëtë dyshim për çka për e bojna? Që për me fitu e një sunet. Që sa ma volë me hongër. Buka, po këtër.
atëherë ka dhe njëherë është ma mirë me u largu e prej sunetere, mës me ra dhe thëtë në harame, apo mës me ra në përqame. E kemi qarë. Ti ta shkon të nikon musafira, dhe ku shkon musafira, të e këshirin, thojna, i msakin, thoqë sot ku pas atin, 2-4-10. Abe, anë që ka vakt, apo i tonë. E ka vë që ishë bërë ka vakt, po këshirin kanë shkuj, pa atës din kur gjonë, nërveç. Atërës din atë kur gjonë, ti po dishe, shka bëhat bëhat përqamja. E pra ta sfije, ka të njëherë milon dhe punë, ma herët, ashtë ma se vërë. Që për më konë ketë unanim të qaj 2-4-10. Se ketë janë unanim të 2-4-10. Ama 2-4-10 minut nuk janë më unanim. 2-4-5 nuk janë unanim. 2-5-10 nuk janë unanim. Apo mujna me kuptu këtë si problem apo si defekt. Po tjetra ku ashtë, një vjetë disa vlazni tonë të gostivarit këshin dalë në majët atje. Edhe e kanë matëm dhe të tamam se kur dele ajo muzgi i parë. Ama edhe që kjo një problem, atë nërvesh. Qaj shka dele a gjinalt me matëm? Ashtë shka mire dhe thot me lidjen e dilët dhe me përëndimin e dilët, që shqitojnë atina shkenstarët, nuk e di shka i tojnë. Nuk ashtë. Po ashtë njërë i thjeshtë, o biqen. Në te këtë muet dojtë që këta këshirit dilët, shka marveshën e të dilët. Ose shka marveshën e të hanë. Dhe thot nëse dhët me dalë dikush, atër dhët me dalë një djali joni, i cili dhe thot e ka shtosën, thojnë a shkollën e mesme, masën e ka shkue, shkollën fakultetin e ka kry për astronomi, po masën e a bon magister, po a bon doktor, edhe ma e din të aman, se kur del muzgi i parë, kur del muzgi i dytë, e din të aman kura është agimi i parë, kura është agimi i dytë, edhe masit ishin qiqon krejt që ato, del me qka, me një imsakije, apo del me një kalendar, edhe atina kalendarit i mën vullë, edhe i nejnë asajna për masë. A në, dhe tëtë, kina qef dhe tëtë me vanu pak së fyrin, ama kërkush për neve nuk ka gudzim, kërkush për neve nuk ka gudzim, me dalë me një fletër dhe me shkrujt një imsakije, edhe me thonë, unë jam qaj një shka, qëndrojnë masë qësa imsakije, edhe në shpiteme, dhe tëtë bërëm, kush do të të qëto ashtë, dhe tëtë që ki dakik. A jam i qarë për qëtë punë që ka përdu me folë. Dhe tëtë, na muhabet e kina bëllë, lafe kina bëllë, ama studime të rarta nuk kemi. Dhe tëtë studime të rarta nuk kemi. Edhe pse për shemëll, një djetë, thojna profesor Sabudini, janë në kjisë, i cilë ashtë marë shumë, dhe tëtë, me këtë punë, shumë ashtë marë, dhe tëtë, me punën e lindjes edhe me punën e përëndimit, e ka pasitën dhe tëtë një imsakije, dhe atë në fund të imsakijës, me gjermat e ka shënumë, dhe tëtë se si fyri real, ashtë qaqë sa ashtë koha prej përëndimit të këtëti këtë fillon jëllëzit e parë. A e kemi qaqë, se qaqë sa ashtë vakti me përëndu dili, qaqë sa ashtë vakti me lindë dili. Se një në nëmë dili përëndëm, që në nëmë dikun dë një linë. A, po mujni me kuptu këtë intervalin kohorë. Dhe thotë, nëse të natë ashtë ashtu përëndue, dikun ashtu lindën. E sa ashtë përshemë lë vakti, pina kësham, të këtë edhe një atësi, një sahat e 15 minuta, që ati pare dikun ashtu. Atërë dhe me thonë, se një sahat e 15 minuta, taman ku të linë dili, ashtë të tëtë si firin. Ama kjo nuk ashtë një sahat e 15 minuta, to ashtë e mene se 2 sahat. Janë pytje të tëtë këto 30 e dishka minuta. E qëta i ti nësi je qaj, qka jemi ekspert, i kësaj punë, atër të tëtë dush me dalë me një punim shkencor, edhe dush me dalë me një imsaki, tonë. Ama qëta të cilë të tëtë dush me qitë këtë imsakijen, qka mirën të tëtë me këtë punë, nuk e kanë këtë guxim. E masi nuk e ki këtë guximin, atër nga duhet me nejtë me qëta të cilët e kanë guximin, me qëta të cilët e kanë qitën këtë imsakije dhe i kanë qitë këtë numra, edhe beshë të numra, do të asë njën i pineve nuk ka e këtilaf. Se këtë i na të mendimit, se sa atë i 2-4-10, nëse e lojna Ramazanin, Ramazan e kina tama. E masi që këtë e kina një pikët për bashkët, atër e ta mojna qëtë pikën e për bashkët, se qaj i cilë ashtë me musliman, ashtë me Allahu Gjellal, se Peygamberi sallallahu alaihi wasallam për amësën, dhe të thotë se dora
e Allahu do thot është me xhamat. E nëse je me xhamatin atë s'ke gabuar kur gjon. Pse e ke banu do thot 5 dakika apo 10 dakika? Ma mirë i lënë që të 5 dakika, 10 dakika e je me xhamatin, se sa do thot mukonën pjesë e përçarjes në punën e sabahut. E puna e sabahut do thot çaj moment, çka e lën ti bukën, ha? Në 2:40, nëse për shembull asht sifiri, në 2:41 minutë mohin sabahi. A e kemi qarë? Do thot sab skoha e sifirit, asht çaj vakti i cili ka dhënë që ka hi sabahi. E mas i ka hi do thot sabahi, atë të mo e le bukën edhe punës me alisë me falën sabahit miniherë. Ama zakonisht dhe na praktikohet do thot një 20 minuta. Për shka? Që për me utubuve do thot gjemati. Ato 20 minuta e mbytje do thot për me utubuve gjemati. Ama në qatë moment që ka tje e gjenë bukën, mund është me mërë abdes edhe me falë sabahin, edhe pasenim i këshirë punë tjera. Apo nëna, flena, shka banë, shka maran, do thot koha e sabahin, real, hin, do thot kur bitisët imsakja, kur bitisët do thot sifyri. Bitisët sifyri, që ati fillon koha e sabahin. Edhe mund është me falë sabahin të rikur, mund është me falë sabahin të këtë e rëti sa të linë dili. Dhe të tërë sa mësë linë dili, dhe thotë mund është me falë sabahin. Në përë momentin shka linë, dhe thotë dili, ma nuk ka të thotë koha e sabahin, ku anë dhe thotë po e tjetër senë.